Çmendin keni për vaksinimin masiv dhe si shkoi procesi i vaksinimit? Shumë. Shumë mirë. Absolutisht, absolutisht asnjë. Para 3 ditë. 3 ditë shtonu. Sot bëra gruaja. Unë asë ndiva, nuk e ndiva fare. Nuk e ndiva, faleminderit edhe ju. Shumë dorën aq të lehtë, aq mirë sa s'ka. Asnjë gjë nuk ndier. Rrofshin, o Zot rrofshin. Nuk ishit të frikë? Jo, jo. Kemi dëgjuar raste që kanë pas ka patur dhe viktima nga. Jo, jo, nuk kemi frikë fare, fare, fare. E bëm. Koti Allah e koti. Vaksinën apo do e bëni? Jo, po ikta më. Okej, si ndiheni? A keni frikë? Absolutisht jo. Ka pas raste që keni dëgjuar që ka pas dhe viktima pas? Nuk dëgjoj se ça bëhet. Dua ta bëj. Cilën vaksinë do bëni? Kush jet? Mirë, shumë mirë. A kishit frikë? Po kisha pak frikë nga që jam pak alergjike dhe vuj pak prej veshkave, po shkaj mirë sot gjë. Shumë i rregull. Pak frikë. Unë, ja, për vete jo. Kemi dëgjuar që ka pasur dhe viktima nga vaksinimi. Dëgjoj. Ka pasur as ka pasur viktima, derisa nuk dalin me fakte. Mua së mbushet mendja, kur ta jap me fakte dhe ta jep një ju me fakte, atëre mbushet mendja që ka pasur viktima. Po, da. Shumë. A si jo. Po. Normal. Kemi gjuar që ka pasur viktima nga vaktima. Kemi fri? Kuj këtë gjuar këtu? Po, në Shqipëri. Qa televizori? Në lajnë. Po kë kush? Se kam gjuar, them, në kështë thonë për para, si këshim po. Të shina për i dhe dine që dorim? Shiko, të rekomandoj që mos të bëhet asiloj levizi nga e që hetë gjithë bota shkenësore dhe përparintare. Them unë jam i vjetë, s'kam qa humë. Po edhe për këto të rritë, them, kushe ditë, dhe sa dalin një gjotë tjetë më e bukur, me seriositetin të atë pytjet, më kam përqyshë shumë. Se ju jeni një gazetare që të shopë, është edhe majtës edhe djadë, mësaj të ikësh drejtë si mas qevi të atë. Shumë mirë. Kemi të shumë është të fërë të tina nga vaksinimi, edhe të? Deri tani jemi mirë. Po të po e bërë? Po të ashtë i kam 30 minuta. Po mirë, të po e bërë? E, në regë. Unë jam mirë. Top shëqeri ja. Po e bërë, në mirë. Mirë, mirë. Je unë e këmë bërë mirë se shtatë, që edhe ka bërë plaka. Ka të një shëtësim? Je. Ka pasë të një shëtësim? Je. Jo, asë një shëtësim, fare. Në gjusë arra, asë të këmë është ka pasë të tira nga vaksina? Po, kanë pasë, disa po disa jo. Qa? Vërdo? Se kuptoj. Je frika për jo? Jo, asë në pësërëtisht. Vaksina ishe shumë e letë. Mjek janë apriti shumë mirë, shumë jem të shumë të knaqur dhe vaksina kaloi shumë mirë deri tani, ndonjë kohë që duhet të rini dhe jemi shumë të lumtur. Shumë faleminderit. Ju faleminderit shumë. Miru pashë.